Përshëndetje fëmijë të dashur, si jeni? Ju kam munguar, e di që po, edhe sot kemi pranja temë shumë interesante. Edhe e di se është bërë e mërzitshme, pasi që gjithmonë jemi duke folur vetëm për ndotjen e ambientit, dhe pikërisht sot është kjo tema e njëjtë pra ndotjen e ambientit. Ndreni flet vetëm për ndotjen e ambientit, po patjetër se do të flas për ndotjen e ambientit, është një gjë shumë serioze, është diçka pra, është një stil jetës me të cilin jetojmë ne në këtë kohë pra. Janë makinat e shumta, tymi i tyre, është mbeturinat që i hedhim, nuk e di çfarë, teknologjia, pra të gjitha këto ndikojnë shumë keq në këtë jetë pra që bëjmë ne sot. Dhe tash do të kapim edhe shumë gjëra të tjera që kanë të bëjmë në lidhje me ndotjen e ambientit dhe si mund ne të kontribuojmë për fëmijët tanë, për të gjithë njerëzit dhe për rrethin tonë. Dhe, ja ku më pret edhe Aniku pra, do të takojmë tani, do të shohim e kemi bërë të takojmë në këtë vend. Ja ku është edhe Aniku? Dreni! Dreni, ai që e ka hudhër këta, ai e ka bërë padashe. Mendon se vërtet e ka bërë padashe? Po. E di Anik se sa kohë duhet një shishe të zhduket nga dheu? Sa, Dreni? Prej 100 deri në 1000 vjet. Dhe kjo pra është gjëja më e dëmshme, Anik, që mund të njerëzit ose fëmijët ta hudhim, pra, nuk duhet këto gjëra të hidhen, pra, nuk duhet të duhet të riciklohen, Anik, duhet të gjejmë pra të shkojmë te koshi i mbeturinave ose te kontejnerët dhe ti hedhim atje. Pasi që kësaj shkon 1000 vjet derisa të zhduket, pra, siç e thash, të besohet? 1000 vjet? Po. Dhe e di se sa helmuse është kjo? Nuk e di. Pastaj është shumë e rrezikshme kur shpërbëhet kjo dhe kemi në ajër grimca të vogla plastike të cilat edhe ne i thithim dhe kështu janë të dëmshme edhe për mushkërit tona, Anik. Për këtë arsye unë jam i dëshpëruar dhe për këtë arsye dua që t'i apeloj të gjithë fëmijët që kudo që janë mos t'i hedhin pra këto shishet e plastikës, sepse njëre që janë të dëmshme për ne, janë të dëmshme edhe për kafshët, edhe për bimet. Pra, për të gjithë botën, edhe për të gjithë botën, pra, për natyrën. Ke qenë ndonjëherë në plazh? Pra, në plazh, po? Ke parë shumë njerëz që kanë mbeturina, plastika dhe çfarë bëjnë? I hedhin në det. Po. A duhet bërë kjo gjë? Jo. Asesi, pra. Dhe nuk duhet të hidhen këto gjëra në det, pasi që të gjitha krijesat e detit vuajnë nga këto kakoshe të duhura, ku mund fëmijët t'i hedhin pra plastikat në vende të caktuara, ose pra edhe i mbushin. E di se këto gjëra edhe shiten? Po. Ka pra qendra në Shkup, kemi qendra të ndryshme, ku mund t'i mbledhin pra pas plastikat, t'i ajapin ndikuj tjetër, t'i shes ato, apo të shkojmë edhe ne, pra t'i dorëzojmë vetë këto plastika në këto qendra, ku pastaj ato do t'i riciklojnë dhe do t'i qojmë pra atje ku duhet.
dhe jo t'i lëmë në natyrë, pasi që natyra vuan shumë. Dhe t'i thuash edhe t'i fëmijëve se nuk duhet pra të t'i hedhin këto mbeturina jashtë? Fëmi, keni kujdes me plastikat. Di sepse çanta është gjëja më e rëndësishme për fëmijët? Po, sepse ka libra. Pikërisht pra, sepse ka libra. Dhe libri është? Dituri. Dituri pra. Dhe fëmijët duhet ta trajtojnë librin dhe çantën në një mënyrë shumë të kujdesshme pra. Po. Të kujdesen për librat e tyre, mos t'i hedhin në përdhom, po. Të lexojnë pa tjetër, sepse po. Librat janë për të lexuar. Po. Dhe çantën gjithmonë ta mbajnë pra edhe vetë çantën ta mbajnë me dy krah. Po. Mundet ndonjëherë ta mbajnë edhe me një krah, por nuk preferohet pasi që mund të na shtrembërohet krahu më vonë. Po. Nëse është çanta pra shumë e rëndë apo jo me peshë po. Rënd. Nëse është e lehtë ndonjëherë sa për të dukur pak më mirë mund të ta mbajmë. Në rregull? Në rregull. Okej. Okay. Dhe edhe një gjë të rëndësishme që dua unë t'ua them të gjithë fëmijëve, dhe ta dinë të gjithë fëmijët, është se këtu pra ashtu siç e cekam edhe pak më parë, çanta dhe librat janë gjëja më e shenjtë për fëmijët. E ke të qartë? Janë gjëja më e rëndësishme. Është shumë rëndësishme që të trajtohen pra librat dhe i gjithaj bagashi që kanë fëmijët për të mësuar si që duhet pra. Po. Dhe të gjitha librat që i kemi në shtëpi, ne duhet pra me një fjalë t'i respektojmë dhe t'i ruajmë, apo jo? Po. Pra të kemi respekt për çantën dhe për librat që kemi në shtëpi, pasi që prej atje vjen dituria. Po. Dhe fëmijët, si që janë gjithmonë kureshtar, duhet gjithmonë që të mësojnë gjërat të reja dhe pra këtë e bëjnë vetëm në përmjet librave. Pa tjetër, edhe prindërit, edhe të afërmit, njerëzit e tjerë, mund të përfaqësojnë një model për fëmijët prej ku ata mund të mësojnë. Po? Por në përgjithësi, librat janë, libri është pra gjëja që të jep shumë informacione dhe dije rreth gjithë botës, rreth nesh, në rregull? Në rregull. Çfarë bëjmë me këto gjëra? E di se çfarë janë këto? Po. Çfarë janë? Bateri. Po pra, bateri. E di se sa të rrezikshme janë këto gjëra? Jo. Shumë janë të rrezikshme, pra. Këto gjëra, kur i hedhim në tokë, helmohet toka. Helmohet edhe uji që është në tokë, pra duke e helmuar edhe ujin që pim. Pra nëse kjo qëndron në tokë dhe hidhet në tokë, atër helmohet i gjithë ambienti. Është i dëmshëm për ne, është i dëmshëm për kafshët, nëse e hanë. E di se çfarë ndodh për një kafshë nëse e hanë këtë? Jo. Është të tmerrshme.
është dëmshme edhe pra për të për gjithë natyrën pra. Çfarë mendon ti, ku hudhen këto? Ku I hedhim këto? A I hedhim në koshet e përditshme, në kontejnerat e përditshme? Mendon se mund të hedhim në kontejnerat e përditshme? Jo. Po, pra, pikrish, nuk I hedhim. E ke të drejtë. Nuk hidhen këto në kontejnerat e përditshëm. Nuk hidhen pra këto me mbeturinat e tjera. Dhe këtë duhet ta dinë edhe fëmijët e tjerë pra, edhe të rriturit. Pra ka qendra të caktuara ku mund ta ata të kërkojnë, ja pra këtu mund ta shohin adresën, numrin e telefonit dhe këto qendra pra gjenden në Shkup. Dhe di çfarë ndodh? Çfarë? E merr telefonin, I thirr ata njerëzit në këto qendra I thua, "Hey, un kam ca bateri në shtëpi dhe dua që ju të vini, ti merrni këto bateri dhe ti çoni në vendin e duhur." Në rregull? Në rregull. E ti çfarë bëjnë ata? Jo. Vini marrin bateritë dhe I riciklojnë. I çojnë atje ku duhet dhe kështu nuk ndotet kjo natyrë e bukur, që është dhurata më e mirë për të gjithë njerëzit. Fëmijë të dashur, është një gjë që dua t'ua tregoj. Në fakt është si një histori e vogël që dua t'ua rrëfej. Isha pra duke ecur dhe pash një njeri, një person, I cili e la qesen me mbeturina në park pra. E la në park dhe vazhdoi hiç pa u brengosur, pa u mërzitur. Kështu pra, duke lënë atë qese, unë isha I detyruar që ta marr atë qese dhe ta hedh pra në koshin e mbeturinave, në fakt në kontejner. Dhe kështu mbaroi tërë historia. Po ku është ai mësimi që dua ta nxjerr nga gjithë kjo? Pra dua t'ju them se për të qenë pra të drejtë, ne duhet gjithmonë të jemi edhe të përgjegjshëm për atë që bëjmë. Nëse ne e lëm një qese me mbeturina në mes të parkut ose në ndonjë qosh, siç ndodh shpesh. E shoh një qosh aty, do e lë qesen aty, s'ka gjë, do e merr dikush apo do qëndroj atje, do kaloj edhe ai tjetri, edhe ai tjetri do e lë edhe një qese tjetër. Do kaloj edhe I treti, I katërti, I pesti, dhe çfarë bëhet? Pra mblidhen të gjitha mbeturinat, kështu pra duke krijuar një atmosferë dhe një ambient shumë të keq, edhe për syrin, por edhe për shëndetin ton. Unë do doja që t'i apeloja të gjithë, pra, që këtë qese me mbeturina, le t'i mbajnë pak më gjatë dhe le t'i hedhin pra atje ku e kanë vendin. Pasi që është shumë e rëndësishme që ne ta ruajmë ambientin ton, pikërisht për shëndetin ton. Dhe sidomos është shumë e rëndësishme që fëmijët ta kuptojnë këtë gjë. E patë edhe pak më parë se ne kishim situatat me plastikat që ndodhin, pasi që plastika është një nga gjërat më të dëmshme nga të gjitha mbeturinat, llojet e mbeturinave, dhe bateritë pra, ose gjërat elektronike. Me këto gjëra të keni një kujdes shumë të veçantë dhe plastikat pra t'i ruani, t'i ricikloni. Më sakt, riciklim do të thot kur I çojmë atje ku duhet, apo kur japim atje ku duhet, pra, ku I hedhim mbeturinat atje ku duhet. Ka vende të caktuara për plastik dhe ka vende të caktuara për të gjitha gjërat elektronike që kemi në shtëpi. Dhe këtu do ta rrumbullaksoj tërë këtë emisionin e sotëm, besoj që do të shihemi edhe herave tjera, të jeni të drejtë, të mirë dhe të sjellshëm gjithmonë, mos harroni. Shihemi herën e ardhshme në TVM2.